Bem, Roma, de mirë se vini edhe sonte në aty, është këtu në top e strada të dhe nga do dhe kuto që jeni. Jo vetëm në Maqedoni, në të gjithë Shqiptarin, por në të gjithë botën nga do dhe kuto që jemi dhe që shihemi në IPTV, në mbar botën, sepse gjithandej kanë ardhur shkrime të shumta në fanpage-in top e strada, por emisioni merë edhe më tej tekste dhe mesajet tuaja, ku ne vazhdojmë të ftojmë pikrisht ata njerëz që ju i zgjidhni. Sonte do të qeshim, do të flasim për humor, por absolutisht do të ndalemi edhe në shumë tema sociale, sepse kemi emrat më me zë të humorit dhe të aktrimit në vendin tonë. Do të i prezentoj të gjithë dhe natyrisht do të ndalemi për një nga një për çdo projekt të tyren të cilin e realizojnë dhe e prezentojnë për t'ju argëtuar dhe për t'ju kënaqur juve. Sepse Hasim Memishi Sopi është me ne në studio. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Është një vajzë mrekullueshme. Ajo vjen nga Struga dhe është Besa Leshi. Nuk është aktore, por ama është gjithandej në televizion. Është fashion model, por dhe është një nga vajzat e cila referon gjithandej në fushën sportive. Mirëmbrëma Besa. Mirëmbrëma. Kemi shumë serioz, por në aktrim është aktor i mrekullueshëm, Elmir Sefullau. Mirëmbrëma Elmiro. Mirëmbrëma. Dhe në anën tjetër Sami Mustafa Sopi. Sami është vetëm. Okej. Është Jacki. Unë do të reagojmë në vendin tim sepse sonte Unë dua t'ua shoh fytyrat të qeshura. Gjithandej ju jeni tipa serioz, por kur dilni në publik gjithandej bëni të tjerët të qeshin. Sopi, si e Sopi? Mirë, falënderim. Ti si je? Edhe unë me fillim. Me fillimin, por do të shohim si do të jetë mbarimi. Jeni me mosh në fakt dhe GM? Jeni më të kërkuarit e ekranit, shka jeni shumë plak. Shumë simpatik. Dhe në fakt, këtë javë ka rënë shumë shi. Dhe to va mbush gati se. Po, meteorologët parashikojnë e të vënësira edhe javën që vjenë. Të ko paskosh, po, mena. Kemi atë si tonë asaj, menagjim me kliza. E në vërmezhi, gërmezhi. Është në nivel, kështu që dhe, nuk është problem. Por, në fakt, do të ndalemi këtu për të parë se me çfarë merret Sopi në të moment? Tash jam në emision, për momentin. Tash jemi duke përgatit një komedi në teatr, me Kushtrin Bekteshin. Paralelisht me atë, unë jam edhe me stand-up komedin duke ecur në përqitet të ndryshme. Tash në Ramazan kemi një paus të Ramazani që zakonisht, sepse Ramazani i paralizon gjërat, jemi pak më pasif. Po pas Ramazanit, besoj ditët e para, pas Bajramit, do jem në Kumanov me stand-up komedin, dhe besoj se pas Bajramit do tjetë edhe komedia që jemi duke përgatit teatr, këto jam momentit. Stand-up by Sopi, në qfar dhe në cilat qytet e është zhvilluar dhe prezentuar? Po tash mas fundmi është prezentuar në Strug, me thënë kam qenë në Tetov, tre herë në Gostivar, dy herë në Strug, në Preshev, në Shkup dhe tash pas Bajramit edhe në Kumanov edhe përfshihen gjithë qytetet shqiptare. Tek cili qytet e ke gjetë më veten më pranë publikut? E di që të pëlqen gjithandej, po tek cili qytet kanë qeshur njerëzit më shumë? Në Strug ka qenë. Struga besoj. A dim se bëj? Jo, nuk e kam marrë vesh. Në Strug realisht ka pas stand-up-i është mbajtë të teatri Poshka edhe ka pas një publik të jashtëzakonshëm që ndoshta kanë ndejt edhe jashtë salës edhe ka ndodh një koincident se atë natë ka qenë edhe tubimi i kandidatit pavarur për president Blerim Rekës, pastaj nga tubimi ka ardhë të stand-up-i edhe një pjesë e stand-up-it i është kushtu presidentin konsensual E gjitha ndodhi pikrisht për struganët e përgatitur, apo e pa. Keni një shfaqje të përgatitur për të gjithë qytetet? Jo, realisht është, koncepti është i njëjtë, po në varësisht nga qytetet ndryshojnë, do me thonë atë natë pasi ishin prezente edhe shumë politikanë, edhe vetë Blerim Reka, edhe disa personalitetet tjera,
shumica e tekstit u improvizu në moment. Ah, sa keq që nuk e kemi një pjesë të xhiruar për transmetim të momente. Po gjithsesi do mundohemi ta siguroj. Për shembull, ta tregoj fillimin. Hajde. Sa e kam fillu stand-upin, kam thënë mi mbrama mirë se keni ardhë, ose mirë se kam ardhë unë struk, edhe fjala e parë ka qenë se unë jam kundër presidentit shqiptar Blerim Reka, edhe sala është tank, askush nuk ka bë asnjë zë, edhe thash bile edhe, se prezidenti ishte edhe Zjadin Sela, edhe Bilal Kasami, edhe disa tjerë, thash bile edhe këta duhet tjenë kundër presidentit Blerim Reka, edhe sala ende më shumë u hesht, thash sepse Blerimi në atë platformën e vetë ka thënë se nëse unë bëhem president, shteti do jetë i gjithë qytetarëve. Po ne ka zundarët që puna jonë, ku të shkoj? Kjo ishte mrekullueshme. Kjo ishte mrekullueshme. Da, pjallin e në qerve se do e gjithë. Absolutisht. Me këta, e kështu gjerash do shifni sonte në emision. Besa po shojnë në televizor një foto tënden në këto momente. Besa është... Po nuk po shoh foton, po shoh ato djemë basë. Jo, atë tek djemë pas do dilni vetëm pas pak qastësh. Na flit pak për jetën tënde dhe punën tënde. A, të flas një për fotografinë ose të flas për gjithë për jetën? Kjo foto tregon që Besa është shumë e përgatitur në këto momente. Nuk e di kë e shqipon. Kjo është një fotografi... Spontane mund të them, sepse ndeshja akoma nuk ishte filluar dhe mund të them që kam qenë as shumë e lodhur se sa po kryva seminarin që kishim në Ohër, mbas seminarit duheshte detyrimisht të kthehem në struk që të nis me ndeshjen, ka letur ndeshja Feronikeli i Kosovës me Trim Lumt Strugës, që tani hypi në ligën e parë. Të... Urime, u bë pas shumë kohë është me një klub tjetër në ligë të parë të Maqedonisë. Dhe kjo është shkrepur nga fotografi ekipës e Feronikelit, dhe mund të them që brenda 2-3 orës u bë hit fotografia pa djenin time, kur shihja rrjetet sociale, shihja fansat ose miqt, pa marrë parasysh më dërgonin fotografin, dhe titulli gjithmonë nuk ishte emër mbi emër, por ishte referja seksi që çment futbollistët, do të them. Edhe kjo pjesë mund të them që më ka ngarkuar psiqikisht, edhe ndoshta për të tjerë mund të jetë diçka interesante, por nuk ka të bënë as pak me pjesën e provokimit, sepse gjithçka ishte kjo pjesë e provokimit nga të tjerët. Po më duhet të kishte qenë Commons do një dukshin e. Në fakt, ideja është për ta elaboruar pak sa. Lojtarët, këtë shofën në fakt këtë momente? Stërviteshin akoma ekipat. Në më thonë, nuk ishte filluar loja, jo, akoma unë isha referi katërt edhe po qëndroja aty, ishte momenti që ti thras ekipat që të shkoj në dhomën e zhveshjet, por aty prasisht i kam ngrit ato shorca duke dhja zvet, dhe ka qenë në foto momenti. Në fakt, unë e mora si kushe. Në zakonisht i bëjmë ashtu kur ka shumë ujë, di se... Po, më tharo se mba stadionit kemi liqeni. Unë e bëra këtë me show që vetëm në fakt sa të elaborojmë pak sa punën e Besës. Besa, si shkon puna në televizion? Po, mirë, edhe pse jam tërhekur për një kohë shkurtër, edhe pse emisioni sportiv që isha tek televizioni u ndërprye, nuk e di shkaqet, po sido që tjetë ajo periudhë që kam qënë ka qënë një periudhë me të vërtet e bukur, por tani mund të them që kam... Jam përkushtu më tepër profesionit, si që kam referimin ose arbitrimin që të themi në gjuhën tonë zyrtare, por para 3 muajve kam qenë edhe lënduar, ka qenë diçka një depresion tek unë, sepse në momentin që përgatitesha për të hypur diçka më lartë, më ndodhi lëndimi, do të thonë në një sekondë të ndryshon gjithë bota, gjithë planet e jetës, gjithë planet që ke menduar, që ke ushtruar për atë pjesë. Por përsëri e rimora veten, do të thonë e mora veten me të mirë sepse asgjë nuk mund të jetë fundi botës. Tani jeni këtu. Po, tani u riktheva dhe ndihem e lumtur për këtë, mund të them që edhe nesër kam një ndeshje. Kjo është e bukur. Po, do të thonë është një ndjesie e mirë sepse është vështirë të rikthesh nga lëndimi, sidomos për sportistët. Po kam besim tek vetja dhe besoj se do ja dal. Shpresojm shumë shpejt. Elmir Sefullau, ke një foto mbrapa vi dhe çka të bëj? Fotoja është shumë serioze. Në momentet që ju aktroni dhe flisni normalisht,
Por që ndoshta kjo është një projekt shumë I rëndësishëm për ju. Na flitni pak për momentin dhe krijimtarinë tuaj momentale. Me çfarë merret Elmir Sejfullahu? Po momentalisht bashkë me Sopin dhe Jackin jemi pjesë e kësaj shfaqjes që jemi duke punuar në Teatrin e Tetovës. Unë kam edhe angazhimin si asistent të Fakultetin e Arteve në degën e aktrimit, gjithashtu jam edhe master në Kosovë, kështu që realisht ky vit ka qenë shumë I ngarkuar me punë. Kjo është një skenë një seriali të Klan Kosova, Sunrise, e cila jepet ende Klan Kosova, përse që kanë ngelur edhe një epizode. Një retrospektive kohës luftës Kosovë dhe kohës e tanishme, bëjë fjalë për agentura sërbo-shqiptare, të cilët ende, dhe më thamë, vazhdojnë lufta jo ajo e terenit normale, po edhe lufta me agentura. Kjo është ajo tema dhe unë kam luajtur këtu një sërb, I cili emri personalit është kolega. Kjo është, pra dhe është edhe përkrimi Shqip për shkak se kam folur sërbisht. Dukej në filma në prezentime shumë serios. Pa. Në paraqitjet pa... Realisht, si në fotografi e ka ftyrën e vërtet, këtu a këtu. Kjo. Por në fat njerëzit ju njohin si një aktor që gjithmonë bëni publikun për të qeshur. Po, teatri jonë ka vënë sken një pjesë madhe të repertorit ka qenë komedi dhe unë për fatin tim mirë nga regjizorët janë përzgjedhur për të luajtur disa role kryesore në komedi dhe kjo ka qenë ajo e cila normalisht publiku ka qenë I knaqur me punën tonë përbashkët dhe shumë shfaqje kemi luajtur bashkë edhe me Jaske edhe me Sopit. Ne kemi luajtur edhe gjëra tjera bashkë më herët kjo që bën Sopi sot stand-up komedi, ne nuk I kemi bën stand-up komedi, më para kemi luajtur treshe, shembull, në një hapësira ku... Trendat. Jo çdo kush është I aftë për të bërë diçka, unë për shembull për stand-up komedi nuk e kam ide dhe nuk besoj që mund ta bëj. Dhe e kemi provuar një herë, dhe më kujtohet të shfaqje. Kujtohet të një shfaqje e Sulejmë Rushitit, ishim bashkë në Luce, edhe aty Sulejmë Rushiti na provoj, ta hajtë të shumë se ku gjendet në stand-up komedi, më Livjeski. Kështu që thash, hajtë të mos merë me këtë punë, po jam më I mirë në ato kur I kam tekstet e autorëve të mdhej gatshmë, edhe du t'i punoj karakterin e aty besu që gjendet mirë. Dhe më dhënë, është më e letë kapësht një figur, një personalitet, një model për më pas për të aktruar dhe për të pësia I, apo... Për shiko, ne vepra që I lujmë janë njerëzve të cilët kanë shkruar të janë autorët mdhej dhe fjalët e tyre kanë një farë vazhdimësie, një farë teme, një farë kuptimi dhe është normalisht edhe karakteret janë shumë të vizatuara mirë dhe... kolegët e cilët, me cilët punojmë normalisht kemi një fena shumë gjatë dhe punojmë me lekci në teatr veçanërisht dhe kështu që besoj që është shumë ma kolej kur e ke një tekst të një autorit ma se sa që duhet vetë të përpilo shtjeti, unë kam punu edhe skeqet e tre tëjat edhe I kam shkruetur skenaret vetë, mbi 120 skenare kam bërë dhe nuk është punë e le, do përkushtim, do krijimtari, do imaginat, do kreativitet, do dialogjet mira, do temat aktuale tjenë, dhe nuk është punë e le, dhe prandaj edhe përgjizoj edhe Sopin për punën që e bëm, përshkak se me të vërtet, sa do që duket në pamjet parë, një 15-20 minutës që cili kalon kështu, për I kalon publikut, po jo edhe autorit I cili e bërë. E, kuptoj, sepse vetëm pas pak qasësh në do të ndalemi të kajo punë regjisoriale, skenografike, tekst shkruse, e çdo gjë që ke bë me tre tëjat. Por, kemi një foto tjetër tani në këto momente në televizion dhe... Ma I madhi. Më duket, është një projekt Hollywoodi. Dhe unë, në fatë, Sopi, ne nuk dim të lexojmë këtë tekst. Jaski, mund të na lexosh pak çfarë titulli ka këtu? The Baby. The Baby.
E kam dhëtë rolin e bebes. Baby! The baby! Po, është? Pse, nuk e ka aftë i rënë e bebes, aje? Fë... Jo, këtë rolin kam lojtë, kur kam qenë bebe. Ashtë është për njera. Në fakt, kjo pamja madhështore e kësaj fote, tregon që kjo është një film Hollywoodi. Po, mund të thuhet që është film i realizuar mirë. Edhe kjoj film është pra ka të bëjmë e kohën e luftës. Unë e kom pas një rol si e mirë një farë dhunusi ashtu ushtara. Është film nga regjisori Ben Apolloni. Është gjiruar tani shpejt. Dhe shpesoj se tani do të kjetë edhe premierën. Ben Apolloni është një punëtor shumë i madh. Edhe i teatrit, edhe i filmit. Dhe shpresoj se ka bërë punë mirë, ka qenë një ekip shumë mirë që është realizuar këtë film. Dhe besoj se do tjetë edhe filmin në basë kësaj fotografie që ka bërë, sepse edhe drejtori fotografiës është një ekspert i kësaj fushë. Kështu që besoj se do tjetë një projekt i realizuar. Në fakt, interesant është kur shë emrat e aktrimit në video televizive, në prodhime filmike, gjithandej, po të konvenon më shumë pjesa teatrale apo e filmit, apo pjesa tjetër e televizionit. Sepse janë të gjithat lidhura, por absolutisht kanë drejtimin e tyre të kundërt. Po, zakonisht, aktorët janë më shumë në teatër, sepse aty e ndjejnë atë që bëjnë punën to. Sepse filmi është një sistemi me të ndërprejme, kështu që më shumë luajnë për publikun sërsa për vete. A teatrë më shumë luajnë për vete sërsa për publikun. Kështu që teatri përsëri është më shumë për ne aktorët sërsa filmi. Gjersa, jemi tek filmi këtu këshojmë shumë emrat të rëndësishëm të në këtë projekt, por në prapa vit tani është një tjetër foto. Unë shof ty shumë një fytyrë të madhë, por më pastaj duket sopi. Jo, po të kisha qenë atje në fund, do ishtë fytyra me e vogë, po unë kam qenë në të parë aty. Sopi, këtë foto ta kam kushtuar ty, sepse ajo e para ishte stand-by dhe nuk të identifikova. Në fakt, Jacki dojtë të bëjë këtë foto në vetë. E në unë. Si që ki qenë. E në zora kohën, tak? Thësh jo vetë. Realisht kemi qenë, kjo foto është bërë para disa ditve në prova, se provat i kemi prej niftar dhe rinsifir, edhe kjo foto është bërë dikun në ora një e nuk e disa. Pas mesnatë. Edhe derisa ne nuk kishim tekst në atë moment, Jacki ka shfrytzu rastin të bëje një foto. Edhe pse kam thyrë kodin. I nga i rezikit. I nga i rezikit. Kodin e provave, sepse nuk kemi të drejt të kyqim celular në prova. Kështu që e theva regulore, mirë po regjisori nuk më pa, sepse... Tash, kur dhe shofë e emision... Jacki, kjo ishë interesantja që hop doli sopi dhe pikrish në këtë foto ju e treguat karakterin e punët që përzhvilluat të ndeja. Po, nuk më lejon edhe në fotografi, da. Jo, bes ka, vetë, jo. Por, si në fakt punohet në këtë projekt dhe qëfar konkretisht? Kur del shfaqja, ose në fakt nuk nga zbuloni ideje në këti projektit më gjërësisht në fakt sopi? Po, realisht ndoshta nuk jam shumë i thirur për shfaqen, po shfaqja ka kështu shkurtimisht diku 17 personazh. Unë jam dhe Jacki djemë të veteranit luftës, veterani luftës është Elmiri. Kryesisht është një komedi politike e situatës aktuale, po teksti është i shkruajtur në vitet 1800 diçka në Rumani. Edhe ngjarja ndodh në Rumani, mirë po, kur do ta shef publiku dhe ta shef se ngjarja diku ndodh në Tetov, Shkup, në Kërçov, Struk, apo Gjetiu. Do me thëmë, kjo i bie që ne jemi pas 150 vite. Edhe 15 vjetë anësh. Nuk jemi vetëm ne. Në televizion dhe një, si ta thom që këtë fjallë be... No. Në fakt, jo, në non. Nuk është të shani, që shumë të shqipë. Në non. Kush është këj paparazi që të kapi këtu në foto? Prapë dhe kjo foto ja duket po pikrisht e kjire provave tuaja.
ashtu me fshehtësi e bëmë nga Burhana Midi. Burhana Midi shfaqë. Edhe si nuk e dhejnë dhe njerë se Burhana Midi të ka fotografu edhe më ka dërgohë mu këtë foto edhe ka dhe veç shqipja e mirit të tyrë. Edhe nëse këtojnë, bashkë e visionin dhe të tregojnë fotografinë dhe kam në Facebook. E shë. Pse ka qëtë seriozitet? Pse ka qëtë seriozitet? Po shiko, une në këtë shfaqë kam një rol tamam, që kam tekst, edhe një rol që i luj babën e këtyre dy jam veteran i luftës, po veteran po aty shkruan nona. Të një shkruan të baba. Veteran i luftës ka një gjë veteran i luftës që nuk ka tekst hiç, vetëm vdes. Kuptan, edhe jam duke analizu vdekin këtu. Si vdes. Po prapa ju nona pse hy? Vdekin, ma... Nona, po gjithmon kur ke gjemi më vështirësi, nuk thana, aha, u bedh babë. Vdekin, ma pa parashikush me s'ka bo kërkush. Kështu që është një foto e cila realisht të regon atë procesin tonë, se shpesh në vjen puna që një tekst i cili ka, ku ta di une, 20 fjali, kemi pak problem për ta kuptu shpesh se si thuhet, akcenti logjik, marrëdhënia rrethana cila është dhe kjo është një pjesë e asaj analize. Në fakt ishte interesant, po tani ka dalë një foto tjetër për Besën këtu në televizion. Besa me demokracinë. Kjo është jo për faktin që ishte parës, kjo nga brapa. Ato djemë të kanë fotografojë, që ishin. Kjo është e bugura. Po në fakt është komba e Daniele De Rosit, një veteran tani më i pensionuar, Elmiri e njef shumë mirë atë sepse e ka pasur kështu. I ka dhënë shumë gola, shumë gola i ka dhënë. Jo, Daniele De Rosi mbaj më 1-2. Është pensionuar se ka edhe 3 ndeshje që luan më, kështu që pas ndeshjeve. Por citoj se do pensionohet. Jo, do shkoj në Amerikë. Do shkoj në Amerikë? Si gjithë do pensionohet. Jo, realisht mund ta kuptoni Elmirin se çfarë skuadre është sepse zebrat i kanë në gjoks gjithmonë. Edhe Blerimi gjithmonë bardezi. Edhe jatë këtë bardezi. Vetëm Sopi e kalon Real Madridit. E kalon, jo. Jo, me Sopi një mirat. Ato e në qëste momenti. Shpikullimi, jo. Qëste momenti dëshprimi, po nuk një së përshimi. Një rrë të përshimi futbol se të bëhet emision sportiv, të të vëgje Besa. Jo, po, jemi tek tema e Besës dhe kjo është ideja. Qarë bëhet kur ka një ndërhyre të tilë Besa? Qëfar bëhet? Po egzistojnë në dhe... Jo, dhe lutarit, sepse këtu është këmba ose topi. Ati mund të jetë edhe këmba, edhe koka, gjithë shka mund dhëtë, por në anën e referit ka egzistojnë dy ndëshkime, kartoni verdë dhe kartoni kuqë. Por në valet edhe ndërhyrja si është, sepse ka ndërhyrje më të qetë dhe më të ashpër. Por këtu është një fotografi, besoj se një tatuash me të vërtet ka një dëmëthënje, sepse është edhe ajo shenjë e rrezikut. Por nuk e di se Del Piero për çfarë e ka bërë, ai ka bërë De Rosi në fakt. Ai ka bërë për vete apo ai ka bërë për kundërshtarët? Ai ka thënë kjo këmbë ka rrezik që mund të shkatërroj këmbën tjetër. Po për atë jo si një futbollist i cili është i ashpër në fushën e lojës, po. Po për atë ekziston edhe ky tatuazh. Por futbolli nuk ka bukuri pa ndërhyrjet. Po ndodhin shpesh ndërhyrje tek ndeshjet që ju i referoni? Po, tek fjalëve ato që goditen në boksa apo gjatë lojës. Po gjatë lojës ekzistojnë, janë brenda 90 minutave ekziston çdo gjë brenda në fushë, mund të ketë edhe gjëra të parashikueshme, sepse futbolli për atë është edhe i bukur, nuk luemi balet, luemi futboll. Por, si është paragjykimi tek njerëzit kur shofin një refere në fush? Kepa, Sopi, ka një refere në Gjermani dhe ka shumë skena interesante me atë refere. Një lojtar shkon dhe ja heq... Padashi, është ajo dhe qka. Por, si e percepton në Besën me një refere dhe ja afrohesh e tjep të verë dhe ti thush? Ose të shkosh ta shash, sepse të ka dëmtu. Ja be, kapish për fa. Nuk... Se tretimi kërko tjeti barabart në ndonjë profesion, atër edhe pasojt e profesionit të tjeti barabart. Kuptam, nëse një, ku të riu, në herën e fundit kam parë për që shante referin në Francë, nuk e di cili futbolist ishe. E shante referi, tamo. Me siguri të PSG e ka qenë. E shante referi, tamo me shante, edhe referi normalisht zërit kuqin, edhe ja da, shumë pasër pun, edhe shumë referi a femër,
Nëse merret me atë punë, unë mendoj për barabartësi, normalisht edhe ata e shajë, se është punë emocioni momentan. Por ka një dallim, ka një dallim se atje merr të kuqin del jashtë, këtu e merr të kuqin e unboxing. Atje ka edhe temperaturat edhe vajza dallim. Kështu që dallimi është, do të them që kur një person nisë të punë një punë, edhe privilegjet, edhe pasojat edhe saj punë duhet të ketë parasysh. Është, nëse e vërtet nuk mund t'i anashkaloj këto... Kështu është puna, pastaj këto futbolistët pak e akutan, është qështje emocioni, është qështje rezultatit dhe cili du të arrihet, dhe aty s'ka kompromis, pavarësish kush është, apo? Ato rifen edhe me zveti shpesh, me trajnerin. Kujtohet një ndeshje që ishte ai Adem Lajç, doli nga ndeshja, edhe i tha atij trajnerit vetë diçka, edhe ai trajneri burplak ishte, 60 vjeçar. Në pankinë. Në pankinë e Rehim me grusha. Ai u referi që e dim që në Tetov, në Bogovinë të njëjtë të gjithë më, jo vetëm se, po në gjithë më që donin të ka dalë emri si Juventus i madh. Juventin me zemër e me shpirt. Unë poshojmë një në propavinje amore të vjetër. Një kjo, Juventin, kjo fot, një kafene. Kjo fotë e 99-tës, kure kam bërë Champions League-ën e parë. Për ta syet tani, kjo është e bukura, regjia ne ka dhënë këtë. Ka që këtë flokët i ka pasur më të mëdhaj, ha? Alla Del Piero. Unë flokët nuk mund të mëgjesh. Veç më të zeza i ka pasur. Që bë puna? Ja morëm sopit Ronaldo. Edhe në fund. Kjo është foto është interesante, kjo foto, kjo është botë tre fenerat. Një vend ku ne bashkarisht kemi ngrënë shumë bukë në një kohë kur ishim student. Dhe është e bën në skudetun e parë pas rënjes nga liga. Domethënë 2006-ën ka rënë nga liga Juventusi. Në 2010-ën u zhbë kampion. Me Antonio Conte. Domethënë kjo është vitin 2010, po me Antonio Conte, një skudet shumë i befasuese dhe e papritur. Në ndeshjet e fundit u vendos dhe ishte një kraci e papam për mu që rikthehet Juventusi në jetë. Po, dëzgënjeu si vjet? Me një rënje... Po, domethënë un kam pas një fat që në kohën kur është bë herën e fundit kampion Juventusi, që është viti 1995, un kam pas 15 vjet dhe kam qenë tifoz i Juventusit. Kështu që e kam përjetuar një Champions League-ën për të gjenë rada që se ka përjetu, zëtë e ajrime. Do të ndrojmë tem. Do të ndrojmë tem, do bëhemi shumë serios të animon, sepse është... Jo, është... Dua të bëjë qështën serioze, për dua të anisi që nga Jacki. Emni Jack mund të lexohet në anglisht Jack, mund të lexohet Jacki Chan, mund të lexohet, nuk e di si po. Po, ti Jacki nga Sami ndryshove emër dhe Jacki. Që ne menduam që do ikësh në Angli. Atëherë nuk ishte shkoheshin shumë shqiptarët, por tani më shkojnë shumë. Ka një foto në propavi Blaca 1999 dhe Ambasada 2019. Po blerim ne si aktor edhe imagjinojmë sendet i parafityrojmë, edhe mendoj se edhe ne si student kur ishim në 99-ën e kemi parashiku se do vijë një kohë që do shkojmë në një mënyrë apo tjetër, do ikim dikundin, edhe kështu që e vendosëm me sopin, vendojmë pseudonime, kështu që jemi sa më gjerman, sa më angjerë. Po nuk shkut ju, nuk i dihet. Nuk i dihet, edhe jemi në proces. Kështu që 2019-ën këtë janë foto realisht është pamjetrishtuese sepse ka një raport nga ambasadë e Gjermanisë që 4000 njerëz në muaj marrin vizat. Do të thonë, llogaritë sa njerëz shkojnë pa viza pune, llogaritë sa njerëz shkojnë në shtete tjera përveç Gjermanisë. Nëse sidoqoftë nuk do të shohim bardhëzi sepse kjo është trend në gjithë botën. Absolutisht jo. Kemi edhe amerikanë gjerman që shkojnë jeton në Amerikë. Është e vërtet, por shkojnë, tjetër është kur shkojnë evropianët në shtetet ndryshme, se shkojnë nga qefi, dhe tjetër ne që shkojnë nga halët. Unë mendoj që një paralele është shumë interesante, një kritikë e ashtër e establishmentit politikë, të më thënë atë që e ka bërë Miloševiqi me vlezërit tonë Kosovarë, në vitin 1999, sot e bën politikanët tonë, ndështë edhe
tash nuk mund të themi makese, ka qenë lukte, ka qenë torturë dhe... Po edhe mungesa e perspektivës në vendi ku ke lindur është një fat torturë dhe një fat krimi, të cilin e ka bërë politikanët 20 vite në Maqedoni. Dhe kjo është një paralele e cila është e trishtueshme. Duhet ta bëj shumë sociale, por në fakt është e tillë, sepse në kafenet e qytetit më nuk ka të rinj. Kjo është më keqe sepse bashkë kjo mohë është pikë. Të rinj. Po tam do vjen një kohë pas 10-15 vite dhe ne do të keni munges, munges të kuadrave, munges punëtorve, munges... Kjo është e trishtueshme. Ka shumë ndërthënje kjo temë, por ideja është që na vret pak nga pak. Dhe na vret çdo ditë më shumë. Po s'kemi që të bëjmë. Por, e ke menduar të shkosh dikund jashtë? Sepse, kur ta mendosh një rog, teatri, një film që realizohet gjithandej, nuk mjaftojnë parat për një jetë të lumtur aktori? Nërin, dikur ishte edhe qështë, tash nuk është vetëm qështja ekonomike, në Republikën e Maqedonisë. Se ju mund të gjojnë njerës që edhe kanë të ardhurat mira këtu, ikin. Dhe me thonë, kjo nuk është vetëm qështja ekonomike. Ka edhe qështja sociale, qështja shëqërore, kulturore. Njerëzit ma nuk janë si gjeneratat e vjetra, ai nuk do të jetoj në këtë loj sistemi, në këtë loj kulture. Se tani të rinjt kontaktojnë me botën, e kanë shumë kollaj. Njëftojnë me Gjerman, me Francez, me Amerikan. Edhe ati nuk i pëlqenë kultura ose sistemi, kjo sistem. E do të jetoj me një sistem tjetër. Thjesht tash është gjeneratë e Facebookut e Instagramit edhe nuk është ma një gjeneratë që nuk... Për te ku finit nuk shef. Po. Më thënë, sot një iri e shef që bëhet në Amerikë, që bëhet në Australi, që bëhet gjithë anë. Kemi në mundësit ne të punojmë atje punën që duham? Besoj se po. Po. Besoj se po, kanë shku, ne kemi këtu një rini shumë taftë, që nuk e di unë pse nuk stimulohet, pse nuk angazhohet. Dhe me thënë, duhet stimulohet nga politika apo nga institucionit, sepse kemi njerës që kanë shku në gjitha shtetet e botës dhe janë shumë të sukseshëm. Unë kam personalisht shumë miq që kryesisht nga Kosova, që në Kosovë s'kan qenë askushi, sot janë në Amerikë, në Australi, në Angli, njerës me peshë. Po ndoshta kanë ikur me rinin e tyre, dhe në fakt, mosha jonë në këtë ikje, çfarë punë do të bënim ne? Përveç se... Ka një poet kroat, një thënje. Qfar më duhet të mbetë mund i ri nëse ju të gjithë dhe plakëshin? Dhe kjo është puna. Qfar më duhet mund teatri nëse unë nuk do kemë publik? Qfar i duhet besës futbolin nëse nuk do ketë publik? Qfar duhet ky kërës do ketë kush të të shikoj? Kush t'i mishë, kuptan? Dhe ajo punë e ikjes në mërgim është qështje... Si qëta edhe Jacki, nuk është më qështje ekonomike, kuptan, është qështje sociale, shembull. Ke njerës të cilët tazan, kushtimish, që kam pas shembull shëshni edhe mitësi, që kanë, shembull fëmija jo të kanë një smundje, e cila nuk trajtohet këtu, tazan. Ose një shkollim që nuk mund të realizohet. Ose një shkollim, ose, kuta di une, kanë njerës që kanë qefë që kur të zbres nga shpia poshtë, më të ketë në beturina, mos ketë baltë, ketë ujtë 24 orë. Po këtu është problemi se mos ketë mbeturina, se edhe ne duhet jemi të vetëdijshëm. Unë kam një edhe Sopi, edhe Jasi ka qenë nxënësi më i mirë, ndoshta edhe në gjimnaz, mjek, patë punë të 8 shtatorin në Shkup, i punësumi, ishte mirë, veçonte, po jo. Shkojnë në Gjermani, se atje, jo vetëm që janë kushtet më të mira, po edhe autoriteti i mjekut është shumë më i natë. Në më dhamë, vlerësohesh si profesionist. Por, ne edhe problemin dhe të akshofim tek vetja, se ndoshta gjeneratën të uaj nuk i kam rritë, por e shohë gjeneratën tonë, sepse nuk kemi respekt njëri për tjetëri, nuk kemi respekt për punën që bëjmë, edhepse politika ka ndërhy, kjo është për fatë keqë, nuk na lejon që ne ta bëjmë atë që dim, nuk na jep një përkrahje për profesionet që kemi, dhe atë mirë që kemi dhe atë mirë në zhdukin. Pra të dhe rinja nuk i vendoj as pak faj. Edhe unë vetë personalisht, mi për diçka më e mirë, do kisha shkuar, pse jo. Edhe pse më vjen keqë për vendin tim të alë për asë gjë hiqë, por kështu ka artë koha, nuk kemi qarë bëjnë. Edhe pse unë edhe ti nuk mund të ndryshojmë këtë gjë, kjo ka edhe shumë procedurë më të lartë. Kush do e ndryshojnë nëse nuk e ndryshojmë ne?
Po nuk mund të ndryshojmë unë edhe ti, nuk mund të ndryshojmë individ. Duhet të gjithë të mblidhem. Të dalë jashtë dhe shohë dikant e hudhë në mbeturinën. Dhe shkoj unë dhe kap dhe hudhë në korë. Po dhe shohë mbas 10 apash dhe hudhë e dikush tjetë në mbeturinën. Pra po unë nuk mund të ndryshojmë individ, sepse gjithë shka duhet nisim preke vetja. Edhe këtë probleme e kemi... Probleme që i kemi realisht edhe i kja në mërgime e njëzve është edhe pasoj e vendimeve të qia që i kanë marrë vetë populata në kaluarën. Se ne dëshirëm apo s'dëshirëm shtetet tona kanë një organizim politik dhe politika është ajo e cila duhet të meret me jetat e njëzve, me mirëqenjen e tyre sociale. Dhe ne vazhdimisht kemi gabuar aty ku s'duhet të gabojmë dhe këto janë pasojat, sot i kemi pasojat asaj gabimeve që i kemi bërë të kaluarën. Në ndalen disa minuta në politikë, po vazhdoj e fjala. Ashtu, pikrisht për politika është ajo që më shumë t'i ka kontribuar për ikin e njerëzve. Sepse njerëzit janë lodhë. Shumë unë, gjenerat, që 37 vjetë, dhe me thonë, ne presim që të bëhet më mirë. Presim për politikës. Njerëzit ma nuk duan të meren asë në politikë, nuk duan të meren asë me duan profesionalizëm, duan të punojnë, duan të realizohen. Këtu gjithçka është e mbarur prej politikës. Edhe besoj se njerëzit ikin prej kësaj politizimit ekstrem që është këtu tek ne, në çdo pore të jetës është e politizuar. Duke filluar deri tek futbolli, tek teatri, tek kultura, tek secila pore e jetës. Kështu që mendoj se këto të rinjt janë pak më inteligjent se ne, për atë zgjedhin vendet të jashtme të cilat janë pak më të pambarur se sa që jemi ne. Do t'ja ndryshojmë pak emrin Maqedonia Veriore, më mirë ta bëjmë politika veriore, se tek ne e vetëm politikë. Por tek ne është më lika politikë edhe gjermanika politikë, por aty ka një gjë që është shumë kontra neve. Atje populli i zgjedh politikanët, jo politikanë popullit, kupton? Ne nuk e kuptojmë rëndësinë edhe peshën tonë që kemi në shoqërinë tonë. Ne mendojmë që gjithçka varet prej atyre politikanëve, po ne zgjedhim atë. Do të thonë ato varet prej neve, jo ne prej atyre. Dhe pasoja e kësaj që jemi ne sot janë këto, vendimet e gabueshme që popullata i ka marrë vazhdimisht që 20 vite në Maqedoni. Jo vetëm te shqiptarët, por edhe te maqedonët. A ne flasim për ne, për shqiptarët. Janë lodh të votu gabim. Këta gabime që më pas rikthehen në vendime, vendimet kthehen në ligje dhe ligjet më pas ta e bëjnë të tyren. Por, më falni, kemi një foto shumë interesante që është njëri i thjesht. Këtë foto e kemi marrë nga protestat e këtyre dytëve në Shqipëri. Pra, kur ligjin e shkelim ne, quhet krim dhe kur e shkel qeveria quhet politik. Nga kjo politik e cila përfitojnë shumë politikan. Sopi, këtu duhet të ndërlidhem unë. Mos ndoshta në Amerikë janë të parët që ngrenë zërin artistët. Janë më pastaj vinë shoqëria ose shtresa e dytë dhe më pastaj vinë intelektualet e njerëzit e thjeshtë e kështu me radhë. Por zërin kundër politikës të parët janë që ngrenë artistët së bashku me popullin. Artistët janë ata që... Sepse artistët e kanë një mbështetje shumë të madhe të popullit dhe mund të thuan shumë gjëra dhe janë të mveshur artistikisht. Në fakt... A e bëjnë këtë gjë artistët këtu? Unë për vete e bëjnë për gjithë ditë, e bëjnë edhe disa tjerë, jo të gjithë, kuptohet se cili me kapacitetin e vete dhe me mundësit e veta. Dikush nuk donë të prish komoditetin e vetë, dikush është me një parti politike, pastaj nëse akuzon partin tjetër, njerëzit nuk e besojnë. E keqja më e madhe është se politika e ka politizu edhe artin, edhe kulturën, edhe sportin. Me thonë, kjo nuk ndodh në shtetet normale, unë mendoj kështu. Abraham Lincoln e ka një fjalë shumë interesante për politikën, se thotë, politikanët duhet të premtojnë një gjë që nuk e realizojnë, që pastaj t'i bindin njerëzit pse nuk e kanë realizu. Me thonë është shumë filozofike, sepse politikanët premtojnë asgjë, edhe pastaj atë asgjën mundohen ta arsjetojnë pse nuk e kanë bërë. Edhe populli vazhdimisht i beson,
Po, fatkeqësisht se këtu jemi edhe vend shumë i vogël, edhe njerëzit njihen shumë njëri me tjetrin, edhe problemi që ndronë në atë se kur njihen njerëzit shumë njëri me tjetrin, është problemi dhe ndryshim. Kur ishim pikërisht në momentin e fjalimeve politike dhe sopi na jep idenë e asaj se çfarë janë politikanët dhe çfarë bëjnë politikanët, unë absolutisht shumë mirë ndjek sopin në rrjetet sociale, ka një zë shumë të madh për shumë probleme që e karakterizojnë dhe që e shoqërojnë vendin tonë. Jo vetëm sopin, e kemi ashtu edhe Elmirin, e kemi ashtu edhe Jackin, besa është pak më pak, nuk merret shumë në politikë. Por, në foto shofim një tjetër profil interesant. Unë nuk e di si do e quani ju, por dua nga një emër t'ja vëni kësaj figure. Është një person me kokën e qarë, $0, një këmishë që i kushton $250 dhe një palto që i kushton $800. Unë kam pas një status zdi para sa viteve, po më kujtohet, se kam thënë, Maqedoni mund bësh intelektual me një parësiza edhe me një laptop, edhe përafërsisht edhe fotografia është. Faktisht, përderim sa përket, unë klasë për vete, por asë lartë se kam marrë këtë poshtë. Sa, po të meshën dhe kishë parë. Unë i kam të huazuar, a kështu që... Unë me të që kjo të regon shumë se shoqëria jonë përgjësi, po botë të shkon nga i trend, nuk është vetëm shoqëria jonë, është mbuluar me antivlera, do më thonë, diçka e cila realisht nuk është e rëndësishme për personalitetin e njerëzit, që është... Materialja ka dalë në pa. Është ajo, jo e rëndësishme e cila paguhet shtrejnë, ndërka që e rëndësishme paguhet shumë pak. Konkretisht... Shpesh bisedojmë, falë, Jaski, shpesh bisedojmë si mundet, ta zonë, një shkencëtar i cili zbulon një ilaç kundër kancerit, mos e njeh askush, vetëm ajo fella e vetë, ato branshe e vetë një, kushton shtrejta ilaçi, po ai nuk është ndonjë milioner, ndërka që ta zonë, Cristiano Ronaldo, merë 10 milion në Juventus për një mu. Vetëm se shuton top. Do të thonë, çfarë kontributi i jep Ronaldo përveç një knatësie momentale 90 minutëshe ndaj një shoqërisë, kupton, përgjithësi, kupton. Çka është devalvimi i vlerave të vërteta që janë, ku e diun, shkencëtarët, mjekët, minatorët, minatori 100 km po shkon për gërmu, për ta bësh shoqërinë, ekonominë e vendit, ajo ekonomi, pastaj e bie spitalin e mirë. Vetë është e padrejtë. E kështu që du të thom që kjo është ajo, du më thom, veshja me rëndësishme se tronë. Po, realisht kjo është të regon se ku investojnë tani njerëzit më shumë. Thonë, por se njerëzit tani mundohen sa më si përfaqësisht të duken para opinionit, para shoqërisë, para kolegve. Mirë po... Po jo rasisht dhe tofë që mullë kemi di librari dhe kemi po, 200 kafeteri. Dhe më të ekspozohen më shumë se sa në librari apo në shtëpi ku i kanë të... Ishtë një me një emision ishtë Ben Blushi një natë edhe ajo gazetarja i tha, a keni Instagram, a i tha jo. Tha pse, tha se unë shes mendime, nuk shes fotografi. Të dhe më shumë e bukur. Kemi artë me një kohë blerim që jetën në kone internetit, në kone Facebookut, në kone rjetëve sociale, unë mendoj se të rinjë janë të bombarduar me informacione që do shtë nuk ju duhet t'i shohin. Kështu, mendoj se kjo i ka larguar të rinjë nga librin, nga... Në kohën tonë, ne përveç librit nuk ishim diçka konkretisht për të lexuar. Edhe ishim detyruar ose gazetën të lexojmë, edhe në mbajmentu... Revista. Po, revista, gazeta, librin, ne kishim si diçka, si hobi, si tani, si është për Facebooku. Mirë po, e keqë që është se rjetet sociale janë thik me dy tehe. Kurse libri, besoj se 99% libër, si thonë, libër të keqë nuk ka. Një foto tjetër nga ajo që... Nga ajo që e thamë që mbi sundojnë anti-vlerat, tani është shumë interesant dhe kjo foto. Kjo fotografi nuk ka nevoj për komen.
Kanat të shumë. Un këtë fotografi do e lëj jashtë edhe sot, për shkak se un jam person politik, jam i jam i angazhuar në parti politike dhe nuk më takon që. Po çim kali në politik, kjo është ideja. Jo se nëse flet Elmiri, gjithë publiku do asociojnë dikun. Po. Jo absolutisht. Mirë, po ja parashtrojmë bezës të pyetjes, sepse e shoh që ndodhet në fushën e futbollit ky kal. Nuk e kisha për idenë unë që... E ka nga ka dala dhe nga arat, pëse në fush nuk është. Po pëse nuk i ka të veshura veshjën e futbolit, tani, po ma bitë mu kjo ideja. Po është shumë i veshur këshu, një veshje të lasht londinezësh. Për kështë këtë drejtë. Jo, vesh një gjë, dëgjo, kësi kali me kësë veshje nuk ka vetëm politikë. Kuptom, ka qdo provizion. Ashtu të desha të edhe edhe mund të ketë edhe futbol kësi. Dhe një referit që një meriton këto. Këtu qënë ka me ka, po këne janë me flokës gjata. Këtu është problemi, nuk e di. Këtu të komentoj pak, gjerim, se realisht, sa e shikojmë kolaren edhe këto kostumet, më njerë asocionë në politikë. Sepse vetë me gjatë politikanët që... Më ndëri, po, vishen kështu në stop. Mirë po... Që edhe në malë për vikend dalin me kostumë. Po, është një keqe se tek ne intelektualet heshti, nuk meren me politikë. Nëse nuk meren intelektualet, njerëzit profesionistë, me politikë, atër do të kemi edhe në parlament, edhe në përin institucione, do të kemi edhe në gjithë ka kështu, jo bukfalisht, mirë po ma të kokën aty që ishte ajo fotografia më përpara, kështu që unë mendoj se njerëzit duhet të kyçen në politikë, edhe artistët, edhe futbolistët, edhe gjitha profesionet, sidomos ata që janë pak më taftë, më intelektual, sepse për një çështje kulturore, më mirë se sa ne që e njohim kulturën, nuk mund të di dikush tjetër. Unë mendoj se çdo qytetar duhet merret në politikë, sidomos këtu tek ne. Sepse ne i kemi lëshuar që janë më pak thirrur për që të merren me politikë. Realisht këtu gjithë populli merret me politikë, se politikanët merren me biznes. Kjo është e bukur. Ja, sa ide të fundit për këtë foto? Po i tham se gjithandej janë këta figura, do me ta nuk janë vesh politikë. Edhe njëtën e përdiqme. Edhe njëtën e përdiqme. Dhe kisha të në shumë, pjesës janë të prim. Jo, jo, problem se blerim jesh vesh me kostum. Realisht, unë kravatë nuk kam. Kjo që e bërë. Jo, kravatë unë nuk kam. Unë nuk shërbejmë. Jo, e kam që dopsi më të madhe të kemi një kravatë. Kështë të kalëm se kemi edhe uheqë ose fisionë. Ose njëtën e përdiqme mund të dhe më dykuj të sa kali ma që e. Fotoja radhës në këto momente është një selfie. Sopi. Këtu kemi qenë... Po, në malin e Bogovinës, ki para jam unë, në prava shijet e Elmiri, jaskja që në fund, ki që kam bërë fotografin jam unë. Si e ti kur unë jam një koqirë në Bogovinë? Pa, më thaj, me kam thaj e telefonin. Kush i ka më shumë qejf selfit? Besa? Ta shë që një femërore si gjithmonë. Besa ka 12.000 followers në Instagram. Në madhe. Për një foto që nxjerr merr 7000 like. I know. Ajo mund të jetë vetëm një gënjeshtër. E zëm. Besa njëra ka qenë futbolliste apo? Po, karatiste. Karatiste, refere, emision nuk thjeqen. Strugane. Është modele. Është strugane. Do më thënë ka shumë profesione dhe njerëz të cilët e kanë përcjell punën e saj në shumë profesione, normalisht janë shumë njerëz. Për shembull, Elmiri, pse të merr shumë like? Për shembull. Ama problemi e se gjitha ato i ke, nuk i ke false, po nuk bëjnë like. Ku qëndron këtu problemi? Nuk bëjnë like. A ku në show storyt mbi 7000 që i shikojmë personat. A like e fotografiat nuk bëjnë. Kjo është interesante. Jo, vërtet këtu duhet të ndalem. Kur e shohish në emision live, 30.000 shikime ka aty, edhe nuk ka like. Jo, vërtet është kjo punë. Sopi, ti si ke hallet me like-et? Sopi ka me të qeshura, si ka me like. Ka.
Kisht një status shumë interesant një ditë, se më pëlqeu më shumë. Vesh një ditë. Një ndër ato statuset, ishte puna me këto like-et që ti po të mbledhësh kaq shumë, jep çdo mahalle, kështu si ishte ajo puna e saj. Se zakonisht Facebooku nuk e di si e ka në 2 javë ose në muaj të nxjerrat se sa like ai ke. Do të thonë prej kur e ke hap Facebookun, mishin bën 1.800.000 ku e di sa mi like-a edhe unë e postova edhe e pyeta hoxhën a mund t'i paguaj fitrat me like-a, dua paguaj edhe mohabës bilet, nëse ka nevojë. Amo hoxha tha jo. Devin kjo nuk matet sepse ne me Sofin e kemi matet edhe në për emisione, ne kemi bërë edhe anketa, kështu që like-et janë dezinformat. Nuk janë vërtet. Like-at janë inflacion. Po. Më thon 1000 like-a është një vot. Po, ta rrugullak sërë. Nëse hinë politikë. Do me dhënë ti deputet bëhesh tani? Jo, një vore, ma. Sepse ne e bëm një logaritëm dalë për deputet, mirë për kërë e bëm atë logarin, nuk mishim as 20-30 vote e të e lakëri. Një foto tjetër që është shumë interesante, do nisi me Jackin base e ka fjallën, this is one of the greatest pleasure in life, reading a book. Në fakt, nëse shef diçka tjetër, konsulto me psikologun tëtë, ose terapistin. Unë nuk deshka me psikologun konsulto. A, bruda, duhet e në taj me psikologën konsultora, jo? No, mërë. E sho një burqin e gjithë lidhë, dhe së që mërë, jo? Absolutisht, absolutisht. Jacki, ledzon apo s'ledzon? Dërim, realisht, të rëkuj drejt se kohën e fundit shumë dobat. Ndoshta edhe pse këto punët e rjetëve sociale ledzoj, po ledzoj kështu, si thonë... Qarë ledzoj, shene si foto? Online. Mirë po libri ka atë magjineve. Blej libra, i shletojnë dhe njerë, por jo si më përpare. Dimnit blenë ma shumë. Po, dimnit i blenë më si më ka paga të ta. Jo, seriosisht, tani nuk është më kohë i librit. Tani ka artë kohë e teknologjisë, gjithë shka bëhet online, gjithë shka bëhet... Unë shohë që edhe tekstin në teatrë, kur në dërgojnë online, në përmjet kështu që ajo magjia e librit të shumë. Elmir, cila është, sepse ti e një tip që meresh me shumë me shkrimë e zbashku me të gjithë aktorët pavarësisht, por kohën e fundit ke bërë aqë shumë tekste të humorit, sa që unë mendoj që ke kaluar shumë ko pranë lapsit dhe fletorës. Jo pranë laptopit, jo pranë laptopit. Tastaturës. Okej, në fakt, është më bukur, më mirë të lexosh një libër apo të shkrish energjinë të bësh një libër, të shkruash? Po shiko, pa më lexuar nuk mund të bësh. Kupton se njeriu duhet të ketë informacione të ndryshme për të bërë vetë një informacion, do një bagazh ajo. Unë realisht kohëve të fundit, domethënë këto vitet e fundit më shumë jam marrë me literaturë profesionale. Të aktrimit me tekste, me drama, e cila gjithashtu është një libër, pastaj kohëve të fundit edhe me filozofi pak, lexoj, për shkak të magjistraturës në Prishtinë, dhe më vjen mirë që jam rikthyer pak librit, sepse ne aktorët deshëm apo s'deshëm një herë apo dy herë në vit lexojmë vetëm një vepër të madhe, për shkak se i punojmë ato vepra, kuptat. Po besoj që për qenë informuar në përgjithësi për... Shiko, libri është një pasqyrë e një vendbanimi prej kur vjen autori apo prej kur është tema. Kështu që ti për ta ditë se si jetoj njerëzit ku ta dihune, në Zimbabwe atje, nëse të bje do një libri e ati vendi, apo në një ngjarje e ati vendi, ti mëson për kulturën e atyre, se si jetojnë, problemet sociale që i kanë, kupton? Dhe prandaj libri është shumë i bukur, pra edhe plus që të jep mundësinë për të imagjinuar dhe për kreativitet. Televizioni këtë staje, sepse gjithçka e ke aty. A libri ti e lexon tekstin, po në vete përfitiron ti si ke qef të duken ato personazhe, ai vendi, duke përshkruar të autori, dhe kjo është bukuria më e madhe. Kjo filmin... Absolutisht. Këtu desha të ndalen tek Besa. Besa, në fakt, nuk e di nëse vazhdon të lexosh ose në punën tënde, a ka shumë rëndësi libri, por iluzionet që ke kryu në një libër... Unë, më e vogël mund të them, kam lexuar shumë libra,
Jo. Gjithmonë pjesa filozofike më ka interesu, edhe pse kur ti thomi dikujt filozof, më tepër e ofendojmë se sa e vlerësojmë. Por ka shumë shumë. Tu e kemi gabim, domethënë, ka shumë filozofë. Sot e kësaj dite unë gjithmonë shkruaj. Kam unë fletat e mia, librat, gjithmonë shkruaj atë imagjinatën tim, gjithmonë e shkruaj atë emocionin tim, edhe pse kam lexuar libra, por nuk do të thotë që atë që do e shkruaj në moment, do e shkruaj atë që kam lexuar prej librave. Gjithçka shkruaj, çfarë ka pa nga jeta, çfarë kam kaluar nga jeta, çfarë kam arritur nga jeta dhe çfarë mund të jem unë të ardhmë. Do të thonë e imagjinoj veten si personazh. Gjithmonë ndoshta ndonjëherë vetë jam duke. Do të bësh në një libër autobiografik, mos. E mendoj këtë pjesë, e mendoj gjithçka lidhje me sport, edhe pse gjithmonë më intereson pjesa e sportit, në drejtim me atë pjesë jam rritur, mund të them. Dhe gjithmonë çfarë do që më intereson gjithmonë kyçem tek pjesa e sportit, edhe në shtëpi ku rri qoftë televizioni, qoftë rrjeti social, qoftë libra, çfarë do që të jetë, gjithçka lidhet me sport. Shumë bukur. Edhe është problem se tani në kohën që jemi me të vërtet pjesa e librit është pak e mangët. Më tej për gjithçka kemi informacione në rrjetet sociale, janë aq shumë të mira, por janë edhe shumë të këqija, sepse ne si popull nuk e përdorim për gjëra të mira. Gjithmonë e kemi më tej për atë pjesën të ta keq përdorim rrjetin social, sepse gjithçka çfarë duam në moment e kemi në rrjetin social, por problemi është se ne nuk na intereson. Dhe këtu gjithmonë do mbesim mbas, sepse ne si popull ose rinia gjithmonë ndihet mbas sepse nuk intereson ajo pjesë çfarë ka ndodhur me botën, çfarë ndodh me vendin ton, gjithmonë jemi të anashkaluar në këtë pjesë, sepse gjithçka që na intereson është t'i bëjmë keq këtij, ta keq përdorim atë, ta bëjmë këtë, domethënë, gjithmonë mendojmë që tjetrin ta bëjmë që të ndihet keq. Nuk mendojmë të shkruajmë gjëra të bukura, të themi muhabete të bukura, që të ndihemi me vërtet relax, njerëz të lumtur. Kjo pjesë mungon, unë gjithmonë dëshiroj që në një tavolinë ose kudo që të jemi të mbizotron lumturia, pa marrë parasysh çdo kush ka hallë dhe problemet e tij. Por tamam filozofe Besa. U thash do të mos sopi për këtë, po sopi nuk e tha. Sopi, në fakt njerëzit janë të prirur jo vetëm në Shqiptari, por në të gjithë botën të lexojnë tre fjalë të qeshin dhe me aq të mbaroj filozofia. Por idealja është të marrësh një libër 300 fletësh, edhe të shkyçesh, edhe të lexosh. Si është ideja jote, sepse ti gjithmonë praktikon këtë, të shkruaj një fjalë të qeshin njerëzit dhe të mbaroj me kaq. Domethënë tha Elmiri më herët për të shkruar një fjalë që, si thon, cila fjalë që e shkruaj ka një domethënie më të thellë, edhe për të arritur ajo domethënie më e thellë duhet të lexosh para praktikisht. Domethënë humori është më shumë si rezultat i leximit, nuk është i spontanitetit. Domethënë edhe ato shtosa të themi që na vijnë në moment nuk vijnë nga spontaniteti, por vijnë nga leximi. Unë preferoj të lexoj. Edhe sidomos kohën e fundit kam lexuar disa libra të çanëve të ndryshme, më pëlqen të lexoj thjesht. Me thonë, shpesh Facebooku, Instagrami, televizori ban mërzitëshëm, libri kur s'bëhet i mërzitëshëm. Për shembull, një krahasim interesant, shembull, kam lexu Steve Jobsin, në Valteri Saksonit, tash më thonë se ka artë edhe Einsteini, njëtë Valteri Sakson është autor, është një autor perfekt, edhe libri i Steve Jobsin, në krahasim me filmin e Steve Jobsin, do me thonë, filmi nuk është kërkuar. Thon, libri është magjin vete, filmi është komercial. E njëjta është me Prillin e Thyrë të Kadares. Më thon, kush e ka lexuar Prillin e Thyrë e din si është ngjarja edhe sa zhitet njeriu në ngjarje kur e shef filmin. Është një mesazh krejtësisht tjetër, një iluzion që ta paraqet dikush tjetër në këtë mënyrë speciale të tij. Një foto tjetër është shumë interesante, por që neve na mungon kjo foto. Një shtëpi që pikon, që një familje që flenë në një shtratë. Jo, shtëpi që pikon nuntë, ka, po kështu familje, po. Kjo lidhet matë fotografi në 1999-ës dhe 2019-ës. Dhe më thonë, kështu më nuk do të takon gjyshja me... Këto tash janë para ambasadës.
Mirë që në para ambasadës, gjithshja është vetë në krevat. Pulla në frigorifer. E kam pru për Brazili. E kam fry me injekcion. Në fakt, para 20 vite e më shumë, shoqëritë rrishin të grumbulluara. S'kisht lidhje se kua në kafenea në rrugë, por kisht shoqëri. Tash janë Facebook. Tani? Në Facebook. Për shembull te Facebooku im janë 10.000 njerëz. Edhe çdo gjë që shkruaj e din, do të thonë un jam i ulur në një tryezë me 10.000 persona. Edhe secili reagon me reagimin e vet, dikush qesh, dikujt nuk i pëlqen, dikush çohet prej tavoline. Do të thonë tani është bota virtuale. Tani edhe dashuria është virtuale, edhe biseda është virtuale, edhe gjithçka është virtuale. Veç edhe fëmijët po të fillojnë po në një virtuale. Parë fjalët e librit edhe libri është tani virtual, kështu që bota shkon ka ajo artificiale. Është çështje se jemi vetë, shikoj, shoqëria është bërë individuale, kupton? Nuk ka më trende, nuk ka si më parë çështje moda. Moda se ekziston më, trendi se ekziston më. Njerëzit janë individualistë, secili ka kufjen vetë dhe dëgjon muzikën çfarë dëshiron ai. Shumë në kohën tonë, ne kemi mbri një kohë kur ndëgjoj rock, dëgjon të këtë gjenerata rock, kuptan? Kur i nëzirëshim flogët si, Brendoni ato Beverly Hillsit, i nëzirëshim këtë një soj flogët. Dhe më thonë, kishte një farë trendi, mode. Sot që njëzit individualista, jetojnë veç për vete, u pengon do shta shpesh edhe shoqëria, ma mirë i vjen të marre Facebookin edhe tria, ty se sa të bisedoje me njëzit, është një trend interesant i cili ka edhe pozitivet e veta, ka edhe negativet. Se ndonjëherë individualizmi të ngrit më shumë profesion, po ta humbën atë pjesën e shoqërisë, pjesën e cila realisht do njerëzit kanë. Si do të thonë drejt bota ndryshon. Po do erë, ndryshon edhe do ndryshojnë, ne nuk mund ta ndalim atë. Ndoshta do të vijë koha që do të flasim për këtë botën e virtualitetit, do të na duket diçka shumë normale si kjo. Ndoshta në pas 50 viteve, kështu që evoluon, bota evoluon non-stop edhe do të evoluoj, kështu që mendoj se kjo është një kalim kohë prej para 50 viteve deri tani. Do bie koha që edhe kjo që jemi tani do na duket diçka si e ramë prej qielli. Kështu që bota zhdrerë është... Në Evropë kjo ka ndodhë moti. Po, para 50 viteve. Neve në kanë thënë, o të gjermën ka vdek baba, a e letë në frigorifer me javë, se pa të s'kam kohë të avarës të avën të. Baba, nana, jetojnë vetë, para një qimë vitëve. Në Europë është moti, të ne avash po vjenë, edhe unë kam thënë që investimi me i mirë sot ndë një biznismeni do tjetë ndë një shpi pleqësh, ose ndë një kompanije cila do të meret me mirë bakjën e shpive të gurbeqarë. Po, se shumë shpet do kemi shumë në mund. Një foto tjetër e këti momenti është kjo që shihni në ekran, por ideja e kësaj është më shumë për të qeshur, sepse për të pasqyruar këtë motiv që na ka dhënë ky portret. Sopi, si e përcakton këtë figurë? Kështu si ka fillu koha, do me thonë, shihin qërëshorë, besoj se gjithë në derë të shkojmë me kësi veshi. Ftoft është? Është ftoft. Bile, ja s'kin tha një ditë se s'kam edhe 2 metre drumë, tha, edhe i argjova. Me thonë, ka drumë edhe për qeshorin dhe korikun, pas të ngusht. Në korik nëse mba kështu koha, edhe pas ka më për ngusht ka. Është zemra e ftoft, apo jemi njerëzit e ftoft? Kjo është e gjithë ideja e kësa. Gjone, ngroft jemi këtu. Zemra. Organet dalin. Dikush ngrohet me dru, dikush me nxemje qendrore tash. Realisht si ndryshon, ja, edhe ajo fotografia pak më përpara, edhe kjo ndryshon, edhe klima ndryshon deri. Ka që janë ngroft nga koka, ka nga zemra, tash në organet ndryshon. Kjo është shumë e bukur. Ndryshimet klimaterike. Mirë, unë besoj që kjo është një foto e cila nuk është spontane, është e kurdisur. Për të bërë njerëzit që ishin. Ose e montua. Unë jam miftari i asaj që njeriu duhet veshët si çdo vet dhe ne nuk kemi çka përzinë, nëse i pëlqen kjo veshje. Jo, ajo në fakt është veshë ashtu se koha nuk mban, po edhe... Çdo kush sipas idesë të tyre, por jemi nga fundi e emisionit
dhe në këto momente do të ndalemi ose do të marrim informacionin se çfarë plane kanë së shpejti mysafirët ta. Realisht ne tham edhe më herët se jemi duke përgatitur komedi dhe pastaj planet do na i caktoj teatri, a do shkojmë festival apo do japim repriza. Paralelisht me atë unë do të vazhdoj me stand-up komedin në për qytete të ndryshme, në për lokale të ndryshme. Kjo është e momentit, pastaj nga shtatori shpresoj të filloj me një emision televiziv. Jam negociatat, shohim. Stand-up komedi do të jetë vetëm në Maqedoni apo do të jetë edhe në Kosovë dhe në Shqipëri? Ose në diasporë, sepse kërkesat dihet që janë shumë të rëndësishme. Shpresoj të jetë edhe në Kosovë dhe në diasporë. I menaxhon të gjitha këta veprimtari vet? Po, me së bashku me disa shokë, edhe më shumë vetë. Kështu që, po që se dikush donë të ketë sopin, ja për shembull në një diskotekë në Zvicër, donë të marë sopin, duhet pa tjetër të kontaktoj personalisht. Është çmimi i lartë, i ullët? I mesëm. Çmimi i mesëm, por ju të gjithë të cilët dëshironi të shikni gjithandej sopin, personalisht çmimi aty këtu. Është është trendjeta e aktorit në prezentim? Keni shumë kërkesat më dhaja? Sepse atë idejën e mesme nuk e dim. Këngëtarët kërkojnë nga 6000 ose mund të them nga 600 deri në 6000, po si janë aktorët? Tash me stand-upin do të thon është sa një këngëtar i keq. Jo sa një këngëtar superior. Po interesimi ka qenë shumë i madh në Maqedoni. Shohim tash diaspora si do të reagoj. Edhe pse është një ide mendoj e momenteve të fundit, me thënë nuk ka një kod gjatë që me thënë stand-upi është bërë para 6-7 muajsh, dhe për 7 muaj kemi vizituar disa qytete nga 2-3 herë, dhe besoj se do të kërë interesim edhe jashtë me që dëni. Pa tjetër, por besa në fakt si i ke për llogaritjet tuaja në këtë pjesë të fundit të sezonit do e quaja para pushimeve verore? Llogaritja e mia i kam bërë që një herë të ndryshoj veten, të ndryshoj gabimet e mia, mande për të menduar për më lartë, sepse pa ndryshuar veten, pa i pa gabimet, ku i ke nuk mund të arrish atë ku do. Po në punën profesionale në sport, kur mbaron sezoni? Po tani është fundi, besoj. Dhe i keni ndeshjet e fundit? Ndeshjet e fundit, ja. A paguan, realisht duam të themi, nuk, a paguan mirë? Nga i mund që i japin, sepse me të vërtit është mund i math, mund të them, edhe pse nga pikpamjat të tjera mund duket si një asgjë, por me të vërtet është një ngarkesë psiqike dhe ato fizike, mund të cekë që unë nëse mund të shkoj një ndeshje kam në Prilep, duhet vozis unë, duhet të referoj unë, të vrapoj unë, dhe më thonë, e kam mënyrën edhe psiqike edhe fizike, ajo ngarkesë nuk mund të them që paguhet mjaftueshëm, por për mua si gjini femërore mund të jetë mjaftueshëm, sepse akoma nuk kam familje, por me një rok të arbitrit këtu në Maqedoni nuk mendoj që mund të mbash një familje. Shumë keq. Por, filma, prezentime, teatr, magistratur, që është një vit shumë ndërlikuar për Elmirin. Situata politike, si ishtë, sepse këtë e lashtë për fund, i angazhim reciprok në përditshmërin tënde ke pasur të kohët e fundit? Po, pak me politikë, jam i dhënë me politikën, në kuptimin e shakas. Normalisht angazhimet profesionale gjithmonë kanë qenë dhe janë dhe do t'jenë prioriteti imi, dhe kjo që unë jam marrë me politikë, kur vjen punat e profesionale, ja unë e la anash. Dhe realisht nuk kam pas mundësi që të angazhon politikisht, asë në zgjedhjet e fundit prezidenciale, po për shkak të angazhimeve profesionale, kam do të fillojm një shfaqje e cila do të jetë para magjistraturës, do të regjin ta bëj vetë sepse në magjistraturën jam në lëndën e regjisë teatrit modern. Paralelisht e kemi shfaqjen e kushtrimit, pastaj edhe provimet e studentëve të vitit 32 do të përfundojnë në qershor, kështu që kjo periudhë kohore do të jetë shumë e ngarkuar. Që në fakt ne të urojmë që sa më shpejt magistratura të mbrohet në mënyrë profesionale dhe me notën më të lartë, sepse do jeni mysafir, sepse duam të të ndjekim. Do jetë e hapur normalisht për publikun.
dhe kam përzgjedh një temë interesante cila ka të bëjë edhe me ne, një paralele mes apartheidit amerikan të zezakëve dhe apartheidit të shqiptarëve në Maqedoni. Një paralele kam jam munduar që ta bëj dhe besoj që do të jetë një veprim. Shpresojmë të jetë mrekullueshme. Jacki. Për fund, si them, unë them që Jacki gjithandej me këtë film që do prezentohet së shpejti, që do e shohim në kinema, me veprat teatrale që po jepni tani, unë mendoj që kjo verë do tjetë, ose këtë verë i ke siguru paret e detit. Vedim, vetëm se ne flasim për këtë verë, edhe për këtë periudhë të kaq të vogël të kohore, mund të paramendojni se ne sa ardhëmëri kemi këtu në Maqedoni, se ne kur flasim për një muaj, për dy muaj, ardhëmën duhet njëriu të parashikoj dhe pas 10 viteve, 20 viteve, mirë po këtu të ne nuk ka. Kështu që edhe unë mendoj se aq që kemi në kapacitetin edhe aq mund mendojmë për planet tona, afat shkurte, shumë të shkurte, se nuk i dihet se çfarë ndodh nesër apo ikim në Gjermani edhe ne. Kështu që ta përfundojmë të shfaqje që kemi fillu, pastaj jam edhe e angazhuar të shfaqje diplomës së mirit, magjistraturës, dhe besoj se do nëse jemi këtu dhe nëse shkon gjithçka në rregull, do të shohim se çka do të ndodhë pastaj. Sopje pas ka vendos Jackit na ikë. Ja, ben, ashtu thot. Inshallah profesionalisht. Unë para 3 viteve pata një statut Facebook shpesh e postojsha o Zot ma mundso të iki prej këtij vendi dhe ende skumik. Në këtë dëshirë e Zotit. Po. Domethë e presa la natimin e tij. Po, ku i dihet, ju jeni aktor profesional dhe një kërkesë filmike si shumë aktorë të tjerë. Nëse ka diçka në një ofertë, do shkojnë tregoj do të shkojnë. Jo, vetëm ne aktorë po askush nuk ka fal takikin. Edhe juristit, edhe mjekut, edhe ne kemi çdo ditë një. A bëjmë një gartin të xhiruar tani, kush ik i pari nga këtu? Ai fiton. Deri ne nuk ikim. Ne na marrin. Ne nuk ikim nga askur. Unë e kom vendosë që po njëta. Tani është globalizim, ka oferta. Unë e kom vendosë që... Se këtonë oferta dhe... Unë e kom vendosë që dali fundi edhe drita ti ndali Maqedonijë. Do me thonë, kur do ikin krejt prej Maqedonijë, ta dini se unë jam i fundit, që ti ndali drita dhe unë do tarë. Qesh me një në dizët. Ta kapi vërshimi këtë vend. Kjo është bukura në një revolucion të madhë skenik këtu në Top Estrada. Në natë yjesh, sepse erdhëm në fund të emisionit, unë i falendroj shumë misafirët që kanë pasur durimin dhe shpresoj që ja keni galuar shumë mirë. Unë e di që publiku është kënaqur me ju, sepse jeni njerës që gjithmonë prezentoni dhe jepni kontributin tuaj për të kënaqur këto publik të mrekullueshëm. Mirupafshim nga natë yjesh.